miqtë dashur, përshëndetje. Sot kam zgjedhur që në rubrikën Në vendin tënd unë të jem një pizza jole. Do ta quaja unë sepse kam zgjedhur të bëj pizza. Me sa duket, brumi është një nga gatimet e mia të preferuara. Kam provuar më parë të jem një bukë pjekse, por sot do të bëjmë pjesë e sfidës për të bërë një pizzë. Duket e lehtë, po do të bëj dhe brumin. Kjo është çështja. Megjithatë, unë do të kem një profesionist që do të më vinë në ndihmë. Ndaj shkojmë njëherë të takoj Sergjon. Përshëndetje Stella. Përshëndetje Sergjo. Mirë se të gjeta në këtë vendin tënd kaq të dashur, ku ti kryen artin tënd, të jesh një pizzajol. Unë kam zgjedhur sot të zëvendësoj sukses. Shumë e pranon sfidën? Them se po. Një pizzajol e femër. Zakonisht i mësuar me meshkuj, por unë besoj se do t'ja dalë mballë dhe mund t'ja kaloj edhe Sergjos. Kjo është pretendimi im. Megjithatë, të bësh një pizzë, është aq e lehtë sa ç'duket kur e shijon? E lehtë jo, po të mundohemi ta bëjmë sa më të lehtë për ju. Unë sot do të bëj një pizzë që quhet Princess. Dua të jem unë princesha sot, edhe pizza mbart atë emër dhe dua që në fund unë së pari të shoj një pizzë mirë dhe Sergjo të provojë një nga ato pizza që s'e ka ngrënë kurrë më parë. Je gati Sergjo? Shkojmë në këndin tënd. Okej. Okay. Ky është këndi ku ti punon gjithë ditën. Gjithë ditën. Brenda një saune punon Sergjo, besoj kjo do të jetë sfida më e vështirë sepse temperaturat janë shumë të larta Sergjo. Kemi edhe vula. Do më thon, do më shihni me rregullin numër 1. Rregulli numër 1 kujdes djegjen. Rregulli numër 2 kujdes prerja. Mendova se rregulli numër 1 bëi shenjën e parë të djegjes. Se për miellin pastaj le të mos flasim, do të shpërthej mielli në të gjitha drejtimet, sepse unë do të bëj dhe brumin e picave, se zakonisht jam mësuar në shtëpi ta blejmë brumin gati, kemi pak djath, pak sallam dhe këto kryet funksione, po jo. Kemi një makineri që do ta vëmë në funksion dhe do të mësojmë cilat janë ingredientët të cilat përdoren në krijimin e një brumi profesional pice. Jemi gati Sergjo ta nisim nga puna. Prapë do vim për parsën, mos bëmi pizzë. Do ta vesh ti unë jo, apo? Ti, se unë. Se, ja. Edhe pse besoj që është sfidë e vështirë përballë miellit, mielli do të na sfidojë. Jemi gati tani, unë vendosa për parsën, tani më thuaj këtë brumin që unë do ta bëj me makineri, sepse këtu kemi mjetet e duhura. Mund ta bëj po kaq të shishëm në kushtet e shtëpisë? Tu ne përdorim makineri për arsye se ne bëjmë sasi të mëdha. Dhe në shtëpi bëjmë sasi të vogël për 2-3 deri në 4 persona. Në qoftë të bëjmë po kaq shishëm nuk del, domethënë. Nuk del, domethënë makineria ka efektin e vet. Megjithatë, hajde ta provojmë. E nisim me një herë. Dhe do t'ja nisim punës, tani Sergjo më shpjego pak këtu. Me çfarë kemi birrësh kjo Sergjo? Jo, ajo është vaj. Mendova mos ndoshta duaj edhe birrë, se ma janë e birrës se shikoj, është kjo apo jo? Shumë mirë. Këtu kemi krip? Sheqer. Këtu sheqer, këtu krip. Sheqer të brumë picës? Po, sheqer shumë e vërtet. Sheqer bën kryen e karamelizimit, skuqjen e buzëve të picës. Ato kohëret që neve... Që ne shumica anë, shumica nuk anë. Jo, unë e hapër vete. Kështu që do t'a shojë në maksimum këtë pizzën, po nuk e dija që duhej sheqer. Do me thënë, janë disa të shudira që njeriu i mëson rrugës. Kemi pra, krip... Krip, vajolir, sheqer, maja. Ma e bire. Me këto do t'a nisim nga para, pasaj vjen... Pasaj vjen mjeli, mjeli. Dhe uj. Do t'a ndezim makinerin, apo... Po. Do jedhim tonë si fillim. Do t'jedhim si fillim? Po. Ja, pra hedhim sheqerin. Sa procesi vështirë, Sergjo, ky pari. Hedhim vaj, që mua më duk si birë në momentin e parë. Ja. Tani kam edhe kripën. Kripa është ajo që ndihmon për lidhjen e brumit. Edhe për të dhënë shije. Megjithëse kombinimi i sheqerit me kripën japin atë shijen e brumit, që është vërtet. Tani shoj mendoj, e brumi pizza nuk është as i kripur, as i ëmbël. Sekreti. Po këtë ma janë kështu të hedhim në këtë mas? Se do të shkriftojmë, më nduar. A duhet të shkriftojmë, në më të avë këtu këtë, që të letësojmë punën, dhe e marri ma janë dhe e grijim. A, kështu të grijim të farë, po, a? Po, po. Këtë e lëmë për masën tjetër. Tani besoj është rradha e ujit? Po. Pastaj është mielli. Është rradha e ujit, do bëjmë një përzierje të gjithë ingredientëve, pastaj është rradha e miellit. Tani t'ja hedhim ujin apo të fillojmë makinën? Po, jo, do hedhim ujin, do hedhim ujin. Okej. Okay. E marrim ujin. Tani është ky varianti shto ujë shto miell. Po. E shikon që çdo shprehje ka vlerën e vet. U dasha goxha uj? Po, duhet. Më thuaj mjaftë? Mjaftëm, se mund edhe ta të proj. Ja, u kry dhe kjo punë. Tani kemi radhën dhe përzirën të gjithë ingredientet, do nezi makinë.
ti t'ju tregoj një detaj se Serxh është djalë shumë i mirë, ma ka lehtësuar punën, do thoni pse. Ja, këtu te makineria që ndërkohë po përzihen ingredientët, ma ka shkruar se ato recetat e vjetra të gjysheve dhe të mamave. 4 grushta krip. Shënojeni recetën për brumin e picës në shtëpi. 3 grushta sheqer. 1 gotë e pak vaj ulliri, pak maja dhe 1 bidon ujë deri në 4 ditë, apo jo Serxh? Po. Dhe mielli me sy, ai varianti që thash unë, shto ujë e shto miell. Kështu duhet ta bëni brumin e picave në shtëpi. Dhe tani është rradha e miellit, besoj kemi gati apo ingredientët? Ja, e hapem bëj gati. Marri miellin se në pizzeria kemi me thes apo jo Serxh? Po. Tani tentojmë të hedhim miellin. Tani është momenti më i bukur. Ta hedh komplet? Po. Okej. Okay. Hedhim disa nga ajo. A disa, okej. Okay. Jo, kisha hallë mos e tepruj, domethënë. Ja. Më thuaj kur të ndalen. Të them. Serxh, se mund të bëj ndonjë brum që ti biesh. Jo, më shtoj mua pastaj, se e llaf. Po. Shtoj këto mia. Ndërkohë, sa minuta na kërkon? Pak a shumë? 15 minuta deri 20 minuta. Derisa ta shohim me sy që brumi ka ardhur në formën e duhur. Pastaj fillon magjia me duar. Po, dhe bëjmë topa. Do luajmë me topa. Por me brum picash kësaj here dhe unë do të bëj vetëm pas pak picën princes. Tani do bëjmë përzierjen e brumit. A duhet ta përzierim me duar? Po. Domethënë iku momenti kur unë jam me duart të pastra nga tani jetë. Nga tani jetë. Duart e mia janë me brum. I hodhëm dhe pak vaj, Serxh, që duhet në fund, pse? Ajo na ndihmon për zbutjen e brumit, kur ta bëjmë topa, që edhe ti mos lodhesh. Tani duhet kemi... të marrim brumin, apo jo, Serxh? Po, kemi brumin për ta sistemuar që ta bëjmë topash. Në fillim lyhet me vaj sipërfaqe që dështrohet brumi, pastaj mbulohet me qese të pushoj brumi 10-12 minuta, pastaj është procedura topave. Tani, ti do më ndihmosh pak më? Patjetër që po. Ti do marrësh brumin, unë do lyhem me vaj. Hajde ndroj pozicion. Lyhet apo jo me vaj, ose ndonjë mure kemi lyer, po. Me vaj nuk ishim provuar. Ose jemi mësuar të lyhem tepsit, Serxh? Është mjaftueshëm. A? Mjafton. Është mjaftueshëm. Okej. Okay. Ja. Erdhi dhe brumi. Të gjithë brumi një herë është ta vëmë këtu? Po. Gjithë ky brum, sa pica mund të dalë me kaq brum sa kam bërë unë, Serxh? Tu mund nxjerrim afërsisht 15-20 topa brum për 15-20 pica. Ja, ku e kemi edhe brumin nga tani, me sa di unë, duhet ta lëm pak që të vi brumi, apo jo? Po, do e mbulem me qese. Me qese, apo më ka lëm gati, qesen. Pra që kjo në ndimoj që të arrim e sitatin më shtetë. Qese ndimoj që më zjetë e koren. Nuk në ndimoj, pastaj nuk në lejon që të bëm topa. E kuptoj. Ja, ku e kemi brumin tonë që do ta lëm goxha minuta, mund ta shohim dhe me sy të lirë? Patjetër. Në momentin që do jetë gati. Zmadhon. Është e dukshme, kështu që presim pak brumin. Duket se e kemi gati, kështu që ta heqim qesën. Ja. Jo të gjithë se... Ta lëmë gjysmën. Okej. Tani, si fillim... Kështë mjeti i punës. Persja. Si fillim lëmë tavën me vaj, që në ndimon... E bëjmë këtë punë, Serxh. Ti je vetëm instruktori im në këtë rast, se vlerësimin për një pizzë të mirë në fund duhet ta marr vetë. Pa tjetër që po. Ja, besoj është mjaftueshëm. Pak të në mes dhe anë aty. Okej, okay. Jemi shumë okej. Okay. Okej, okay, ja. Dhe fillojmë i presim. Tani, së nuk e di masë si duhet prerë. Do më dimosh vetëm të kjo pjesë? Do t'i presë unë topat okay. Dhe do t'i bimë bashkë, më thamë, topat. Okej, okay, ja. Po që më përqenë dhe kjo procesi, se lezeqëm. Kjo është ja. Joti, kjo është jemi. Hajde njërë. Dhe jemi këtu.
Tani tavën e parë e bën gati apo jo? Bën gati. Të lyhet me vaj sipër. Shumë vaj apo? Normal. Ha? Normal, po aq. Ja. Për çfarë nevojë ka ky vaj? Ky vaj është mos ngjisë, se sipër do të vëmë një qese që mos zëhet e korën, siç tham. Po. Do të thonë të gjithë punën për atë korën e bëjmë apo jo? Po, po. E të provojmë me vaj duket apo? Jo, jo. Apo nuk është. Edhe të dy topa dhe të dyja patjetër, ja. Jemi shumë ok. Me tani do të vëmë qese sipër. Okej. Kjo na bën punë. Po. Qesën e vëmë kështu. Sergio, sa shpejt punon, Sergio? Shpejtësia është numër një në kuzhinë. Sepse vinë të uritur. Vinë njerëzit të uritur. Dhe a qëtër ku bëhet fjallë për pizza që ne imi mësuar për 10 minuta e duam gati, kështu që Sergio që në ka njëshin në këtë drejtim. 10 minuta e shumë. E kemi gati këtë tavën? Gati, gati. Ka një pëse brumën e kemi gati, në po marrë një nga masat. Do t'a bëjt do të këtë punë. Më duke duhet t'a luen në mje. Jo, dhe bëjmë prapërkisht dhe pregatisim e do rreth. E rrethore, letësh mu Sergio, sikur qëfar ka. Po, ja. Po, po. A, mirë, ja, mirë. Shumë mirë. Ja, opa, e ka pa. Ty që ke mirë. Jemi mjaftushëm? Shumë mirë, tani e luen me mjell. Në mjell. Kajsh, mjafton? Mjafton. Okej. Okay. Edhe bëjmë një rumbullak. Po, edhe një rumbullak. Bëhet kështu kjo të bëjmë artë? Po. Vetëm se na bje mjelli. Bëjmë pak pjes, po s'ka bëjmë. Me mjell për punim. Tani, ti nuk ke kështu... Jo, rull as pak rull. Pa rull. Kemi gishtat, mozat. Po, i kemi, i kemi. Hajde. Lujem pak me mjell poshtë. A, që të në lecje punën. Edhe kështu? Jo, jo, jo. Tani kemi shtypje. Pa? Shtypje. Hajde, shtypim brumin. E rrotullojmë. Po, rrotullojmë dhe shtypim vetëm me mozat e gishtave, jo me shtypjat. E pra, me këto i bje. Me Qalon pak, ma beti. Ngecë kjo punë, po? Që duarë të Sergio. E di që së rinë duart, sepse do të shosh në variantin si që duhet. Duhet hapur gogja? Po, tani jemi okej. Tani... Tani është pjesa ime preferuar. Jo, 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 si jemi akoma këtë pjesa ime preferuar. A, duhet dhe qëk? Tani jemi këtë pjesa tjetër që do hapim duke rëshkitur. Duke rëshkitur brumi. A, një rëshkitur brumi, dashë, rëshkit. Ja. Do mundohemi këtë nga buzët, jo në mesin, po apo në mes do qatë. Do në qatë. Po. Tani kjo mund tjetë pjesa ime veçantë, mund tjetë 4 orë, mund tjetë rumbullake. Tretë kënçë. Tani do të shkundim të mjelin dhe do të vendosim në sitë. Shkundim mjelin? Shkundim kështu, ja. Shiko, shiko. Pse s'duhet kjo mjeli, ja? Jo, mjeli jo. Se s'na lejon pjegi, pase. Nuk e pjegim do të. Se u bë pak kacurel. Duhet ta bëj shumë të procese, apo shkund? Jo, shkund, u shkund. Sergio, të lutem, më pak si bëhet ai që se duhet bëj pak kështu ekzibicion, që hidhet brumi. Wow, ka ndonjë taktikë të veçantë? Tani jemi kështu, i kemi të dy grushta. Kemi grushta të dy duart. Aha. Kjo kalon pjesa kështu, domethënë me plumb. Edhe hap. Hajde një herë provojmë. I vendosëm grushtat. Grusht. E hapëm shputën. Po. E hedhim brumin. Do ta provoj edhe një herë. Edhe pse na u hapën shumë se ç'duhet, më duket. Do na çohet pica, po s'ka problem. Wow, kjo është pica ime princes. Ka dy sy, ka dhe një gojë. Do të jetë princes pizza by Stella. Tani na duhet rjeta. Për të dhënë formë rjeta. E marrim. E ç'ti bëjmë ti brumi sa të mirë e kam bërë. Si të duket, Sergio, mirë? Mirë, mirë. Mirë jam, a? Nuk e keqë, jo. Si jam keqë, jo, ka dhe më keqë të kam thënë. A një këto sytë dhe ambulem, apo? Dhe le me sytë. I ambulem e do një pomodorin i sipa? Në, i. Do mundohemi ta arnojmë pak pizën po. Time. Që princesha të ndjet... E lumëtur. E lumëtur dhe jo e trishtuar, performance e si do t'a bëjmë. Tani e arnuam princeshën tonë, qëfar duhet si fillim? Si fillim nga duhet salca, pa? Salca që është e pregatitur nga unë, aha. Salca, pas të jetë mozzarella. E pjekim? E pjekim, pas të jetë ingredientet e tjerë. Qanë sa ingredient, sa të mirë, kemi pomodorini, kemi dja, edhe rigon. Edhe rigon, sa si brusket paka shumë është loj pizzës. Pa. Ti tani më merë pak salcën dhe djathin, pa. Ndërkoj që unë
Po gatuaj me shumë dashuri, kjo është e sigurt, me pak sakrific, se të gatuash një pizzë si një picciole nuk që ka dhe ka që letë në një pizzeri, kështu që më duhet të bëja këtë bun pizza. I mirë duket, po do të ambullojnë në fund të fundit me gjërat e mira, sipër. Kështu që presim salcën dhe gati. Ja ku jemi, kemi salcën dhe mozzarellën. Tani më thuaj, kjo salca jote. Çfarë ka të veçantë? Sekretin. Sekretin, do ma thuash besoj. Ta vetëm ty. Vetëm mua aty që na ndjekin. Pse nuk përdor një salcë të zakonshme që nuk të lodh për shkakun? Kjo ka aromë se i jedhim borzilok, i jedhim rigon, i jedhim krip, i jedhim sheqer edhe vaj ulliri. Edhe sheqer, do të thotë sheqerin e pas kemë rënë. Normal, normal. Pa sheqer se pa sheqer. Çfarë aromë ka? Fantastike. Hajde fillojmë bëjmë artin ton. Tani, salcën gjithmonë në mes. Në mes e hapim? Dhe hapim, po. Ani, te kjo pjesa unë besoj se jam mirë, se kam bërë kështu pizza në kushte shtëpie. Jo. A ishte nevojitit tash. Ma të po, do hapim gjithë. Mos më thoj ishte po kurse në salcën? Jo. Dhe na dalje qullu, pas edhe na qati furë. E shikon ti se unë këto gabim bëjnë në shtëpi, zakonisht hel, salcë, në shumicë. Dhe mund të bëjnë edhe shumë gata që në ndjekim. Mjafton? Mjafton. Okej, okay, dhe djathi. Tani drejtim pak buzët. Se kemi me rak ti, dhe më thëmë. Kam me rak shumë. Se del korja pastaj, jo si që duhet? Korja të nadali në mënyrë ekstravagante, ne? Wow! Për gjithse si. Se ka dhe korja pizza ekstravagante, Sergjo? Ekstravagante si rasti jo. Dhe, marim djathi. Po. Kam shumë? Jo, ke pak aty. Duhet më shumë? Po. Se nga që më theme salcën të kursen pak, e zdoja ta egzageroja. Këtë djathi nuk do kursen, farë. Dhe djathi jep, për, një shie. Akoma? Akoma. Ansore duhet, apo kajq? Jo, jepi. Mirë, pas ke një gjithë mirë, Sergjo, që nuk kursen. Jo. Se unë i urej ato pizza që janë... Të varfra. Porësit e për shumbull një pizza të varfra. Me salam pikant dhe të vim 5 sopa për salam pikant. Nuk shion as gjë, je duke ngrën një margarita. Këtu jemi okej. Këtu jemi okej. Dhe një qito t'ja hedhëm tani, okay. Ja. Kjo tani, është gati për pjetje. Tani jemi gati për në fund. Sa minuta, Sergjo, duhet presë? 2-3 minuta. Ka shpak. Ka shpak. Pra ndaj nga vim pizza ka shpet në shtëpinë. Ta kemi gati? Jemi gati. Se ta nxjerrim pizzën. Wow! Ka shpjekur mjaftueshëm. Mjaftueshëm. Ja, ku e kemi? Ja, ku e kemi gati, princeshën tonë. E pjekur sa të shtuat. Ma shau, Sergjo, edhe pse me arnime, urdhëro mua më duket si një nga ato pizza që porosi zakonisht për në shtëpi. Ha, Sergjo. Shumë e vërtet. Falë kur ta shijosh. Do ndryshosh mendje, më beso. Tani çfarë do bëjmë? Do fillojmë me ingredientët? Jo, jemi me pjesën e prerjes. Ah, pse e prisin nga fillimi? Po, prerim në fillim, pastaj shton ingredientet e fto. Okej, okay, me çfarë do të presim? Kjo është. Dhe filloj. Nga një herë pihet. Po, nga një herë se po edhe dy herë pastaj e bën me dy tegela. Po. Ja, wow. Pse duket më bukur kështu? Ja. Se dua, e di pse e bëj këtë pjesë? Se zakonisht ku porosis vetë me zor ndahen copa dhe dua ta ndaj mirë që në fillim. E kemi gati. Tu, do testojmë. E kemi gati. Ja, e kemi gati. Ja, shef se kemi gati. U e kemi gati. Ja, se gjo me pak mundim, ja u bë gati. Ja. Edhe kësaj? Çfarë pizze, shime forma, ja. Ja bëjmë nga një kështu, wow, që sa bukur duket. Një pizë simpatike. Të i bashkojmë tani, dhe i edhim ingredientet e shtotë. Qëfar i edhim të parin? I edhim rigonin. Sikur ta dia. Tani ti nuk e më pu. Jo. Rigon, pa kursim? Pa kursim. Mua më pëlqen shumë për shumë rigoni, kështu që më pëlqen kjo pa kursim në një pizë që ka shije dhe nuk kam vetëm djath dhe salcë. Shmjeftushëm. Që të mëset e pra. Tani marim këto
tas të mbushur me domate, i hedhim një nga një, apo i kapi hedhë që si për? Një nga një është më bugur, një shme estetike. Ah, në estetike, shë, për një qatë dëshe arrova, Sergio, dhe ti do më gjukoje. Prandaj që dhe princesh, se shë bugur, dhe në shie dhe në pamje. Prandaj ka këtë emër, duhet jetë një princesh në të gjitha drejtimet, një princesh për cilën jam investuar 100%. Që nga brumi, ka topa. Ajo është të me vështira, po, dhe deri të... Dhe fluturimi. Kur të fluturimi magjik i princeshës. Ja, duhet të hedhim akoma? Dhe këtu ke pjesa buzëve. Që të ketë pak. Që të ketë pak. Ja. Më pëlqen teknika e Sergjës që kërkon të japë shije vërtet pra të mos kursej. Marim djathin, djathin do të grim në formë naturale? Do të shkriftim me dorë. Marim ka ish njërë? Po, është mjaftushëm. I bje? Shkriftim, po. E di që të hajduar Sergjo, po shpica im me kjo. Djathin. Mjaftusha më do dhe pak. Do dhe pak në pjesa e buzëve. E qënë se e nisëm këshu me... Pisë po të bëjmë mjaftueshëm. Êshtë kjo një pizza preferuar këtu në ambientin tëndë? Kjo është një pizza shpikur nga unë. E kam provuar për e të para unë vetë. Pastaj... Të rezultoj e sukseshme. Shume sukseshme. Dhe jemi këtu, do më thëmë që kam vendosën menu. Dhe jo më larkë se ke dyta. Jemi ke para margarita, është dyta princes. Dhe emërin tja zion dhe? Unë. Kjo është princesha e Sergjës. Por kësa ere gatuar nga unë. Ta një princes kam baruar akoma. Ka e ndë punë? Që është të detaje. Jemi këtë detaje dhe voglja. Mos më thuaj, po më vjen era borë zilok, Sergjo. Në jemi gati për të servirë. Pizza është gati. Ajo që e ka bërë pizzën është lodhur, duket nga duar, se një punëtori duket duart, nëse ka punuar si që duhet. Të pëlqen aroma e princeshës tënde? Do të shijuar, me aromë. Nuk kemi shefa ishtë më dhejnë. Ja, do të shijojmë këtë pizzë. Brumë në pasë në bërë elegant. Speciale. Këndo një kritikë? Ja. Nuk e shansë të dytë për të thënë. Kërigoni këtë e kaluar pak, po. Mua më pëlqen shumë, me thënë të drejtën, por ti në stilin tëndë nuk e edhe ka kërigoni. Ja. Ama si herën e parë, qëfar notë e marë, Sergjo? 8.9. 8.9, pra kam shanse për të marë 10. Unë e bëra pizzën në formë profesionale, mund të aprovoni dhe ju, recetën një udhanë, dhe unë sot shiova një ditë ndryshe duke qenë në vend të Sergjo. Sergjo, faleminderit që më pritën në ambientin tënd. Faleminderit. Unë po vazhdoj të shijoj këtë mrekullinë time, princeshën. Të pafshin.